Drejtora, s'po të dhimet katuni hiç a? Shko drejtoj punët në sheher atje ma mirë, lena ne me hallet tona që i kemi. Edhe na të pretëm bre shumë mirë, e ti na ke sjellë gjithë këtë zavall tash. Po nuk e marr për kontroll, o mixhë. Po që kjo letër, që kjo informatë, që më ka ardhë prej poshti, këto hiç mirë s'u bo që u ardhë. Edhe mu dikush më kontrollon. E qysh i ka ardhë puna, ja une, ja Selvia në burg, po. Selvia, e famshmja, e diplomumja, po pa diplomë, çon në ato në burg. Edhe drejtor, u desh m'u nol ku je nol at ditë, te aja shpija atje, jo me ardh te na. Në fakt, që kjo letër që më ka ardh prej Prishtine, kjo ardh në emën Selvis, jo të Sevdis. Po diqysh, fotografia e saj, diqysh, kurqysh be s'u përputhke me to? O djalë, ti ke ra në kurth të grave të katunit. Ato të këqyrin n'sy e knena të rrallojnë krejt. E fesati që do me të zonë ty me gjithë tu. Ma zi u m'lanë edhe mu pa punë, e more drejtor. Ma mirë u konë mu m'shti mu në punë, se që po munohesh m'i shti krejt gratë e katunit. Dikur therresh, o drejtor! More, unë krejt rregullat i kom zbatu. U çel kursi, qysh kanë shkru atje, qashtu i kom ecë unë krejt punës. Asnjë pikë faj, unë s'e kam. Drejtor, kallzona sa pare duhet me mshel kjo punë e mos me na shku ftyra. Kujna mujna me ja mshel sytë, se reja jeme me shku në burg, jo vallahi, pikë për këtë punë po e vnojmë. Nuk bon këto punë kështu o mixhë. Unë jam bre njeri i ndershëm. Bohet drejtor, bohet. S'ko sen që s'ko ilaç. Haj, shiqojmë bre, ja bojmë, ja bojmë diqysh. Që po thot bre? Po thot këqyrëm babgjysh.